Në çdo çështje të jetës tone që të ndodh, nëse të vend brenga marrëzia prej anës së shejtanit, pyete veten tonë se në cilën anë është Allahu Azza wa Jall, me cilën pal Allahu është i kënaqur, a me palën e besimtarve apo me palën e armiqve të Islamit, para ta mos u ligështo, mos u brengos. Nga se edhe nëse ke mundime, kjo është një sperov për të gjithë besimtar që Allahu Azze wa Gjell ti pastron, ti ngri, ti lartëson, edhe dushman dhe armik të dinit Allahut Azze wa Gjell ti mposh, ti nënvlerëson. Për këtë arsye Allahu donë që ti të fojfitojsh se vapë. Për këtë arsye Allahu Azze wa Gjell donë që ti përjetojsh të përjetojsh vuajt. Ahmed ibn Hanbeli nxerët në listën e të arrestuar, nxerën listën e të kërkuar dhe në kone Mamunit, dhe i shokë thot një nxonësi të vetë më gjenë në strehimor. Mshet Ahmed ibn Hanbeli tre dit e strehon një nxonësi ti, mas tre ditve thot më gjenë një vend tjetër. Nxonësi ti thot Imam Ahmed ibn Hanbelit, vallahi nuk e strehimore vend më të sigurt se këtë vend. Para ta rri qet në këtë vend, se nuk di vend më të sigurt se ki. E Imam Ahmed ibn Hanbeli insistoi ke dhe thonë ke, gjema një vend qeter. Nëse ma gjenë një vend qeter, ka me ta të regu një hadith të pejgamberit Allahu. Thot në zonë si Ahmed ibn Hanbelit, dashuria hadithit për nga merit Allahut mbonit bajt shmos që ta transferoj Imam Ahmed ibn Hanbelin prej strejmorës që e dishna që janë shma e sigur në vendin qëtë.